Shkues të nderuar, selam aleikum. Po takohemi së bashku në emisionin Zëri i Arsyes. Sot do të flasim për moralin në Islam, do të kuptojmë se çfarë është morali dhe nderi sipas këtij kënvështrimi. Me mua në studio është Hoxha Muhammed Dërmaku, me cilin do trajtojmë këtë temë, të cilin i dëshirojmë mirëseardhje. Hoxha, selam aleikum, mirëseardhje. Aleikum selam ورحمة الله. Mirë se vini. Faleminderit Atëherë, për ftesën. Hoxha, çka nuk kuptojmë me fjalën nder apo moral? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد termat nder dhe moral ndoshta duken edhe si terma me sinonim që kanë të njëjtin kuptim, ndoshta edhe nëse shkojmë në fjalor dhe i shikojmë për fjalën moral dhe nder, fillimin duket se e japin të dyja shprehjet të njëjtin kuptim. Është fjala për një grumbull të virtyteve të njerëzit që janë të lavdishme, që janë të pranueshme, me të cilat krenohet njeriu që i ka, e që me të kundërtat e tyre konsiderohet personalitet i shëmtuar, i paformuar e të ngjashme. Pra, ato me të cilat njeriu si virtyte, si sjellje, si edukat, është në gjendje të jetë i mirë me vetveten, me familjen dhe me shoqërinë, është i pranueshëm nga të gjithë njerëzit, është i dobishëm për të gjithë, nuk sjell dëm për askënd e kështu me radhë, kjo mund të jetë moral. Po, nga buron morali, hoqë, kush është burimi moralit? Natyrisht se krijuesi i shpirtit duhet të jetë edhe motivuesi i normave të moralit. Në këtë rast nuk do mend se Allahu i plotfuqishëm është ai i cili jep shpirtin. Duke pas parasysh se në këtë javë që është java e transfuzionit të gjakut, që në fakt pardje ishte edhe dita ndërkombëtare për dhurimin e gjakut, shpeshherë e dëgjojmë edhe shprehjen se gjaku nuk është diçka që prodhohet, që mund të fabrikohet diku, dhe për atë arsye njerëzit duhet të jenë solidar dhe të kenë mundësi, pra ata që janë me shëndet të mirë, të solidarizohen me të tjerët që janë shëndet ligë, në motën gjithë një dhuro gjak shpëtoj jetë. Nëse gjakun njeri që është materje, nuk ka arritur që ta prodhoj. Nëse ato rruza të kuqe dhe të bardha të gjakut nuk kanë mundur që ti kompenzoj me ndonjë mënyrë tjetër, atëherë çfarë mendohet për çështjen e moralit? Atëherë njeriu derisa të gjithë e dim se përbëhet prej trupit dhe shpirtit, ose trinomit që disa ndajnë prej trupit, shpirtit dhe mendjes, nuk do mend se morali, i gjithë morali, i tëri pra, në çdo koncept që thuhet, pavarësisht se si do ta definon një komunitet prej një tjetri, një besim prej një tjetri, të gjithë e dim se morali ka të bëjë me anën shpirtërore të njeriut, me atë anën njerëzore të njeriut, pra thjesht, derisa njeriu si anë fizike, si trup fizik, nuk ka dhe vlera të veçanta. Është i tëri pra kur ka vlera të mëdha, kur dikuj i themi njeri i madh, është për shkak të vlerave të tij shpirtërore. Kështu që burimi për moralin nuk do mend se çdo herë duhet të kuptohet për njerëzimin se është krijuesi i njeriut, që është në këtë rast fjala për Allahun e plotfuqishëm që na ka kriju të gjithëve. Po kush frymëzon më mirë për moralin? Natyrisht, pra, Allahu i plotfuqishëm nuk e ka lënë këtë gjësi që thjesht të kuptohet prej vetvetes dhe të merren në mënyrë deduktive leximi për normat edhe të moralit nga rrjedhat dhe ngjarjet në natyrë. Allahu i plotfuqishëm për këtë aspekt është kujdesur që njeriu përposht që e ka kriju me mendje, e ka kriju me arsye dhe është në gjendje që të dalloj të mirën prej të keqes, ai megjithatë ka nevojë për të pas një udhërrëfyes në këtë jetë. Për këtë arsye Allahu pra i ka dërguar profetët, pejgamberët e tij në çdo kohë dhe për çdo popull. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, nuk kemi lënë ndonjë popull që nuk ka pasur ta quajmë profet.
i dërguami sallallahu alaihi wasallam, pra i fundit Muhamedi, është për ne profeti të cilin duhet jo vetëm ta besojmë, sikur se edhe tjerët, por këtë duhet edhe ta pasojmë sepse është i dërguar i fundit për njerëzimin, pra është karakteristikë e këtij profeti që ishte dërguar për mbar njerëzit. Dhe në këtë rast Allahu i plot fuqishëm sigurisht se këta profet që i dërgon për t'i nërmësuar çështjet e moralit, për t'i dhënë kahjen njeriut si njeri, se cila është e mirë që ai duhet ta bëjë dhe cila është e keqe që ai duhet ta braktisë. Dhe jo rastësisht, Allahu i plot fuqishëm e ka zgjedhë personin e duhur që ta luaj këtë rol në mënyrën më të mirë të mundshme, kur vet atë epitet Allahu i ja jep, kur thot o inneke la'ala khuluqin adhim, te o Muhammed, je në një shkallë jashtëzakonisht të nalt të moralit, sepse ti je vet moral, sepse ti vet e reflekton moralin, sepse për ty as para ardhjes së pejgamberllokut nuk diti askush të thot fjali të keqe. Për ty u gëzuan të gjithë njerëzit në Mekë kur erdhi rendi që ti ta vendosësh atë gurin e zi në qafë pas rindërtimit të saj që kishte ndodhur, edhe pse kjo ishte 5 vjet para se ti të dërgohesh për pejgamber. Ti morë epitetin nga zoja e pastër që njihej me këtë epitet, pra në Mekë, tregtarja dhe biznesmenja e asaj kohe Hatixha, e cila në fakt pa në Resulullahin, po i them me këtë shprej, pa në djaloshin në Muhammedin 25 vjeqar, një anë tjetër të moralit dersa ai tregtonte dhe ishte i paguar nga Hatixha që të kryente shërbimin tregtar të kësaj zoje të madhe, cila vet nuk merrte pjesë, pra kishte dërguar çdo herë njerëz të tjerë që i kishte paguar që mallin prej Mekës ta dërgonin në Sham për ta shitur dhe për të blerë mall prej Shamit për të cilë në Mekë. Kjo ishte tregti që edhe në fakt mund të funksiononin kështu njerëzit e pasur dhe të tjerët. Dhe në fakt kur atëherë udhhoqi kontingentin e Hatixhes Muhamedi 25 vjeçar, asaj i sjelli fitime të tjera më të mëdha me të njëjtën sasi të artikujve që i kishte shitur, edhe me të njëjtat vlera, pra materiale që kishte sjell në Mekë, dhe vërtet u pa se ky njeri është i veçantë në këtë drejtim. Zotë njërasisht, kjo nuk është për shkak se ishte gjetur i tillë i gatshëm, po Allahu i plot fuqishëm e kishte vunë në shënjesë sigurisht këtë, pra që para lindjes së tij në lindjen e tij edhe në fëmijërinë e tij, sepse ai e kishte përjetuar atë operacionin praktik nga ana e Allahut xhalla xjalaluhu ku e keqja ishte larguar tërësisht prej zemrës së tij. Pra ky ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam para Islamit. E çfarë kur në momentin kur i vjen shpallja ja Hatixha, çfarë edhe medalje tjetër i jep, pra medalje njerëzore, kur ai vjen i trishtuar nga takimi që kishte pasur me Gjibrilin dhe kishte marrë për herë të parë pra ajetet e para të zbritura, pra Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, i kishte zbritur Kur'an dhe ai nuk dinte se çfarë po bëhej me të, ishte i trishtuar, ai dridhej, atë e kishin kapur ethet e të tjera, dhe kur vjen ashtu i tërbuar në shtëpi Hatixha me këto fjalë drejtohet thot, po ti pse frikohesh? Ti je njëri që i mban lidhjet me të tjerët, lidhjet familjare. Ti je njëri solidar me të tjerët. Ti sillesh mirë me të vobektin. Ti ke sjellje të veçantë me jetimin. Ti me të varfrin ke jashtëzakonisht solidaritet të mirë. Ti askujt asgjë të keqe asnjëherë nuk i ke bërë. Askush për ty fjalë të këqija nuk ka dëgjuar e as nuk ka përjetuar nga ti ndonjë vepër të keqe. Dhe shumë e shumë fjalë të tjera miradije që ja thot, dhe s'ka mundësi se të vinte ty dikush në atë shpellë ku ti ishe i vetmuar dhe të kërkonte prej teje ndonjë dëmshpërblim ose ndonjë llogari. Përkundrazi, ti je njeri që nëse të ka ndodhur një diçë e veçantë, atëherë këto mund të jenë ndoshta edhe shenja paralajmëruese, ashtu sikur i kishin ndodhur Musait alayhis salam.
dhe ajo në fakt dëshiron që këtë ta verifikoj me njëherë dhe vepron asisoj dhe i thuhon të njëjtat fjalë edhe për prej ekspertit të asaj kohë që dinte për shpallit e Allahut, pra Waraqa ibn Nawfal që ishte djali i miqës së Hatijës radiallahu anha. Pra, kësisoj ishte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam edhe në fillimin e shpallës dhe këto i ju dhanë lëvdatat e ti edhe njerëzore ajo më madhja hynore që Allahu i plotfuqishëm pra dikur dhe i tha këtë ajet që e cituam edhe më herët o inneke la ala khuluqin azim, pra ti e vërtet në një shkallë të lartë të moralit. Dhe kësaj pa tjetër i ashtojmë edhe atë që ai vetë të regon pastaj. Buithu li utemmime me karime l-akhlaq, ose buithu li utemmime saliha l-akhlaq, ose buithu li utemmime me hasin l-akhlaq. Tri transmitime me fjalë të ndryshme që na vjen pra i dërgumi sallallahu aleyhi wasallam si kur dëshiron të na thot kësisoj. Misioni im prej 23 vjetësh, thirja ime, peripetit e mija, periuda ime në Mekë, 13 vjeqare, pastaj ajo tjetra në Medin 10 vjeqare. Ballafaqimi im me njerëzit qoftë edhe më të afërn për çështjet të besimit. Hidhrimi im me ta dhe leqitja e tyre ndaj meje. Dëbimi që më ndodhi nga kusherint, nga agjallarët, nga të afërmit e mi nga Meka. Largimi dhe emigrimi për në Medinë, hijreti. Luftrat që më dashtë të i zhvilloj. Ballafaqimet që i pata me njerëz të kategorive të ndryshme, por edhe marrveshjet që i bëra me komunitete të ndryshme. Nëse ju të gjitha këto dëshironi të kuptoni se çfarë ishte qëllimi, se çfarë ishte qëllimi që unë urdhërova dhe juve u obligova t'ua komunikoj urdhrin Allahut që të fani namazin, të jepni zakatin, të agjeroni Ramazanin, të kryeni haxhillëkun, të bëni edhe shumë detyra të tjera që janë të karakterit obligativ. Këto kanë vetëm një fjali, këto hadithe që i citova. Jam dërguar që ti normoj moralet e mira, sjelljet e mira. Ky është qëllimi i ardhjes time, nuk ka qëllim tjetër. Tani, Hoxhë, dhe doja të pyes se a ka mundësi të kuptojmë në anën tjetër se kush e prish moralin, apo çka konsiderohet prishja e moralit? Por në fakt, gjërat zakonisht mund të kuptohen edhe me të kundërtat e tyre. Nëse nuk arrim dikujt t'ia shpjegojmë se ç'është e bardha, atëherë ja japim të zezën dhe i themi kjo është e kundërta asaj për cilën po flasim. Në fakt, çka e prish moralin në pyetjen tuaj, nëse kësisoj pra i referohemi pyetjes dhe i përgjigjemi. Moralin e prishin ato veprime që janë në kundërshtim me frymëzimin profetik që e dha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që e dhan profetët e Allahut, që e dhan njerëzit e mirë pastaj, që Allahu në një mënyrë apo tjetër i solli në tokë për t'i pas model njerëzit se si të veprojnë. Morali prishet në mënyra të ndryshme dhe në etapa të ndryshme. Nga njëherë mund të themi morali grrithet pak. Nga njëherë moralit i cungohet një copë e ti. Nga njëherë morali rrezikon të humbet fare. Natyrisht se këto rastet ekstreme të humbjes totale të moralit, ndoshta edhe nuk mund t'i përjetojmë. E kam fjalën me gjitha normat e moralit, jo vetëm të një moralit, të një virtytit të caktuar. Pse? Sepse nëse prishet tërësisht morali, atëherë e them se nuk mund të përjetojmë sepse shkatrohet bota, shkatrohet jeta, shkatrohet gjithësia. Allahu i plotfuqishëm ka dërgu pejgamber, ne për të na caktuar, pra siç përmenda hadithin e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, se ai është ardhur për të përsosur normat e mira të moralit. Mirë po, në rast se qëllimi i ardhjes ti jetë pa efekt në jetën e njerëzve, atëherë Allahu i plotfuqishëm çdo herë kështu ka vepruar me popujt e tjerë, kur nuk e kanë marrë mësimin e një pejgamberi, kur nuk i kanë
normësu ose kur i kanë nuk i kanë praktiku ato norma të moralit të cilat i ka sjell ai profet, Allahu i plot fuqishëm nuk i ka duruar ata gjatë. Pra, ju ka tërhekur vërejtjen, ju ka dhënë argument pas argumenti, teorik dhe praktik. Gjerë sa dhe kanë kërku mrekulli të jashtë zakonshme të ndodhin, kanë kërku që shkëmbi, guri të bëhet deve, kanë kërku gjëra prej më interesanteve që të shojnë, kanë kërku që të zbes sofër, ushqim nga ana Allahut e përgaditur lartë në qilë. Kanë kërkuar që të shohin dënimet e Allahut nga njëherë tjetër, mrekulli tjera, të gjitha ato, Allahu edhe jua ka sjellur dhe kur ata nuk kanë marrë mësimin e duhur, Allahu pastaj i ka shkatruar. Mirë po, morali, si që përmenda, zakonisht problem është kur prishet pjesërisht, kur prishet në segmentet të caktuara, ose kur prishet në të gjitha, por nga pak jo deri në shkallë sa që të humbet njerëzia, ose ajo që shtuhet edhe në hadithe, por edhe që e thonë në gjuhë të tyre edhe pleqët tanë, kur ngritet rahmeti, kur humbet rahmeti i Allahut, pra, kur nuk ngelet në tokë, pra, prishet morali, kur njeriu është interesi, kur e shikon vetëm të vetën, nuk i intereson për të tjerët, kur e haron rolin e ti social që ka në jetë, sepse ai është i nevojshëm për të tjerët, që të përfitoj për tyre, por edhe të ju kontriboj atyre, të njëtën kohë. Pra, nëse ai mendon se du të përfitoj për tjerëve, du t'i marë shërbimet e tjere, por aj nuk du t'i jep shërbim askujt, atëherë aj ka fillu që ta prishë rolin e ti në këtë jetë. Me fjalët e tjera, morali prishet prej mendimit deri në veprim, e pastaj prej veprimit e edhe në thirje në normat e kundërta të morali, dhe kjo është shkallë e rrezikshme që e rrezikon dhe e cenon jashtë zakonisht moralin. Pra, shpesh herë dhe çdo herë, në fakt, njerëz që e prishin rendin e moralit ka pasur. Prej fëmijëve të parë të Ademit alayhis salam, kjo ekziston. Tek njerëzit nuk është absurd të ndodhin ose të shohim ne një njerëz që nuk respekton normat e moralit. Por është absurd kur e keqja fillon të normohet, të futet në shoqëri dhe pastaj të bëhet thirrje për të. Ose e kundërta, edhe kjo është fazë, pra, kur ndoshta nuk thirret për të keqen, por luftohet luftimi të keqes. Që do të thotë është në një mënyrë thirrje në të keqen ose ndalim i thirrjeve për ta luftuar të keqen, që nën kupton, nëse njeriu nuk porositet vazhdimisht, nëse njeriu nuk thirret vazhdimisht për ta luftuar të keqen, në esencë ai është njeriu me ego, është me epsh, është me dëshira të tij, të cilat po të lihet pra pa kur farthirje, pa thirrje profetike dhe pa thirrje të zëvendësve të profetëve, atëherë ai është shumë ngatmendsh që mund ta humb moralin. Pra, nganjëherë pra nuk është thjesht e domosdoshme që të shkohet drejt thirrjes në të keqen, mjafton që të ndalohet ai i cili e pengon të keqen dhe njerëz pastaj prapë do të vinte i njëjti rezultat. Po, Hoxhi, ju e përmendët se fjala moral është më e gjerë se sa që konceptojmë ne në rrafshin e nderit dhe intimitetit gjinor. Po, si qëndron puna me atë që jemi mësuar të dëgjojmë për marrëdhëniet intime të jashtëligjshme? Po, në fakt, dhe këtë doja ta thëja që në fillim kur më pyete për nderin dhe moralin. Edhe pse thash ato ndoshta si shprehje janë sinonim, megjithatë jemi mësuar që nderin paksa ta veçojmë me atë që ka të bëjë me intimitetin e njeriut, pra. Edhe pse ajo patjetër është pjesë e moralit. Ndërkaq fjala moral sigurisht se është shumë e gjerë. Fjala moral bile do të ishte prej gabimeve të hatashme nëse kur një njeriu i themi se është i moralshëm, nëse e ka një segment të moralit. Për shembull, në intimitet ose në çështjen me gjininë e kundërt është i pastër. Është e pamjaftueshme vetëm ky aspekt që atij t'i thuhet i moralshëm. Po edhe e kundërta.
nuk mund t'i thuhet krejtësisht i pamoralshëm një njeriu i cili ka vetëm një segment i cili nuk i funksionon në moral. Ndërkësh të çështja e nderit, ndoshta ndershmërisë, edhe si shprehje në fjalor e gjejmë, por edhe ekziston përdorimi i saj praktik më tepër, se nderi edhe çnderimi zakonisht janë kur e ul dikon në aspektin e intimitetit. Thjesht kur abuzon seksualisht me gjinin e kundërt, çfarë do lloj të abuzimit, çfarë do lloj niveli pra që mrihet me të. Pra i thuhet çnderim. Nderi pra në këtë mënyrë më shumë ka të bëjë me përcaktimin e asaj që njerëzit pra thjesht kanë nevojë në jetën e tyre. Çfarë pra? Njerëzit ushqehen. Dhe ata kanë nevojë për ushqim gjatë ditës së tyre. Për të ushqyerit e tyre është kujdesur Allahu i plot fuqishëm në forma të ndryshme që të sjell rrezikun në tokë. Por është kujdesur edhe që të na tregojë se cilat janë pikërisht vijat që ne do të ndjekur për të furnizuar e eventualisht nëse ka vijë të tjera që nuk janë të legjitimuara prej anës Allahut që bën të furnizohemi nga ato kanale, atëherë duhet të largohemi. Kjo sesoj është edhe me çështjen e vetë nevojës për gjininë e kundër që një rënyt të natyrshme ka. Kur e thëmë njeriu, pra sigur edhe gjallesat e tjera, nuk është kjo absolutisht cungim i vlerave njerëzore. Mirë po ato duhet të kanalizohen. Allahu i plot fuqishëm thot, walladhina li furujihim hafidhun. Ata që nderin e tyre e ruajnë. Madje, nëse përkthehet ajeti bukfalisht, ata që organet e tyre i ruajnë, ndaj kujt i ruajnë, ndaj të gjithë njerëzve, illa ala ezuajihim, përveç ndaj bashkëshortëve, pra burrat ndaj grave të tyre që i kanë nër kuror, ose gratë për burrat e tyre që po ashtu janë të kurorzuara me ta. E u ma meleket e imanu. Ose edhe ndaj ata atyre që i kanë nën kujdesin e tyre në robri, kur ka funksionuar robria. Dijet se islami ka vepruar praktikisht që ta largoj robrin, por me gjitha gjersa ka pasur gjithmonë lufta, robria mund të ndodhë edhe sot e kësaj dite. Edhe pse jashtëzakonisht pra ne dim se islami ka kontribu në këtë drejtim, gjersa për shpagim të dënimeve e ka bërë zakonisht që njerëzit ta lirojnë një rob, edhe për dënimin që në anën tjetër të kompenzimit do të ishte 30 agjërim, edhe për dënimin që do të ishte 60 ditë agjërim, në të dy rastet duhet të lirohet një rob. Pra thjesht Allahu shihet se ka motivu njerëzit që të mos i robrojnë të tjerë. Pra thjesht dojë të isha i sakt në përkthimin e ajetit. Pra, nderi duhet të ruhet ndaj dhe organet gjenitale duhet të ruhen ndaj çdo personi, mashkull qoftë apo femër, përpos kjo kategori, pra bashkëshortët ndërmjet tyre. Kjo është në atë kuptimin çështja e nderit që duhet të kemë parasysh pak më në mënyrë të specifikuar dhe mënyrë më të ngushtë në çështjen e moralit. Dhe ndoshta njerëzit moralin më së shumti e prishin në çështjet që kanë të bëjnë me nderin, pra në këtë drejtim që fola tani, edhe në çështjet të paras. Natyrisht që pozita vjen në radhë e treta, por të paktën janë kategoritë që i kalojnë këto dyja dhe shkojnë në të tretën, ndërkaq më të shumtë janë njerëzit që të tretën ndoshta as nuk e shijojnë e as nuk mendojnë ta shijojnë, por të parë dhe të dytën sigurisht se kanë dëshirë që të shijojnë. Po çka quajmë zina, hoç? E po tani zina është e kundërt e kësaj që thash. Nëse një burr ka marrëdhënie intime me një grua të pakurorzuar dhe vullnetarisht, kjo quhet zina. Kjo është në fakt përkufizimi, definicioni i sakt i zinas. Një burr me një grua që nuk kanë kuror, që nuk kanë kuror, nuk janë të martuar, nuk janë njëri burri tjetrit dhe gruaja e tjetrit, pra. Dhe që këtë e bëjnë vullnetarisht. Pra nuk thuhet zina,
Nëse kjo të ndodhë dhunshëm, si e kam fjallin? Zinaja mund të jetë pra e një anshme dhe dy anshme. E një anshme mund të jetë, është zina për personin që përdhunon, madje është shkallë me e denushme e zinas, gjithsa, si kur që kemi pas rastin të ndodhë, dhe kjo metodë që është shfaqur, mendoj si njëherë vetëm kemi biseduar në këtë studje për këtë temë, për çështjen e dhunës seksuale ndaj femrave që zhvillohet në lufta, nuk mund të konsiderohet zina një femër e cila ka përjetuar marrëdhënie intime me një mashkull tjetër, të cilin pra nuk e ka në kuror, por dhe nuk ka qenë me vullnetin e saj. Ka qenë e detyruar, ka qenë e dhunuar në këtë rast. Pra kjo nuk quhet se ajo ka bërë zina. Ndërkaq personi tjetër që e ka bërë atë veprim është zina. Ndërkaq zinaja në origjinal është ajo që në fakt e bëjnë mashkulli dhe femra e huaj, pavarësisht se janë të martuar apo jo të martuar, janë të afërm apo të largët, jetojnë në vendet të njëjta apo në vendet të ndryshme dhe takohen diku tjetër, apo janë në mosha të ndryshme, pra mund të zhvillojmë këtë bisedë me termat e rinj që sot i dëgjojmë, për shembull pedofili do të ishte diçka tjetër krahasimisht me mirë, po ne gjithmonë themi se zina është një mashkull i huaj, pavarësisht këto që i përmendëm, me një femër të huaj që nuk kanë kuror, e bëjnë këtë veprim quhet zina. Hoxh, personi që bën zina, kur e merr epitetin e zinaçarit apo thënë ndryshe të pamoralshmit? Kjo është një çështje paksa e ndihshme në shariatin islam. Dhe për ta pasur këtë më të qartë, un jam interesuar që të bëjmë një zhbllokim ta quaj të dy termeve që i përdorim shumë dhe ndoshta nuk jemi shumë të vetëdijshëm për kuptimin e tyre. Është fjala për imoralitetin ose amoralitetin që synojmë me këtë zinan ta themi, dhe për prostitucionin. Këto janë terme që kanë afërsi, por nuk janë krejtë të njëjta. Prostitucion është veprimi i zinas që ushtrohet në mënyrë të vazhduar dhe kjo bëhet për përfitim. Pra, jo çdo zinaçar është edhe prostitucionist. Pra, mund të jetë dikush që bën zina, por nuk bën prostitucion. Pra, bën zinan vullnetarisht me atë që i duket se ia vlen, a në anën tjetër nuk e bën këtë për kundër vlerë, nuk e bën këtë për të marrë para, nuk e bën këtë për qëllime të tjera, nuk e ka profesion. Ose thjesht, edhe nëse ka bërë me para me një person, nuk është se kushdo që ia jep të njëjtat para ose edhe më shumë e bën të njëjtin veprim. Sepse mund të bëj dikush zinë me interes, pra për të punësuar, ta themi, dhe kjo nuk nënkupton se e merr epitetin e prostitutës ajo femër që e bën këtë veprim, edhe pse e ka bërë me kundërvlerë. Mirë, por në rast se ajo e ushtron atë në mënyrë të vazhdueshme me njerëz të ndryshëm, kurdo që i jepet e njëjta vlerë, atëherë kjo është prostitucion. Ndërkaq zinaçar, personit, ai thuhet atij që bën imoralitet, pra e kryen këtë veprim të shëmtuar me dikë, dhe nuk e ka për qëllim të përfitimit ose të profesionalizimit të kësaj dukurie negative, apo i thuhet personit i cili e ushtron këtë mënyrë të vazhdueshme dhe përfiton prej kësaj. Këtu edhe në fakt i kemi dilemat edhe ndër njerëz, edhe ndër ata që pretendojnë se i dinë dhe i njohin gjëra dhe ndoshta mendojnë se janë edukatorë dhe pedagogë të shoqërisë. Pra, zinaçar në shariatin islam quhet çdo person i cili ka bërë imoralitet zina, qoftë edhe një herë në jetën e tij, dhe këtë nuk e ka demantuar me pendim. Madje disa prej dietarëve japin disa përkufizime të ndryshme. Thonë, zinaçar quhet personi i cili ka bërë zina dhe e ka marrë dënimin e merituar të zinas.
dënimi i merituar do të ishte 100 kamxhik për të pamartuarit dhe do të ishte gurzimi për të martuarit. Kjo është parim sheriatik, pra nuk është çështje njerëzore kjo. Dhe në rast se personi pra e themi, i cili ka qenë i pamartuar ka bërë zina, ka ardhur deri tek ngritja e çështjes tek gjykatësi, tek kadija, dhe ai ka marrë vendimin pra për shkak të fakteve dhe argumenteve dhe pranimit pra të ose dëshmitarëve që kanë dëshmuar një veprim të tillë, e ka marrë dënimin e merituar, pra i ka marrë ata 100 kamxhik, ky person quhet zinaçar tek disa dietar, këtë e japim për kufizimin. Me kusht që edhe këtë mos jetë penduar. Derisa personi i cili pendohet, edhe nëse e ka bërë këtë veprim pra një herë në jetë, por është penduar në ndërkohë, atëherë këti i largohet, i hiqet epiteti i zinaçarit, sepse kjo sigurisht se lidhet me disa norma sheriatike pastaj se çfarë do të ishte dallimi se e i thuhet kësisoj apo i thuhet asisoj. Mirë, atëherë cilat janë ato rregullat? Pra a lejohet të ketë martesa të përzierë, pra i pandershmit martohet me të ndershmen apo anasjelltas? Faleminderit për pyetjen. Pikrisht kjo është tema. Në fakt Allahu i plot fuqishëm në Kur'an në surën An-Nur këtë e sankcionon. Zinaçari po them kështu pra, i pamoralshmi nuk lejohet që të martohet me dikë tjetër përpos me të pamoralshmen ose me ndonjë mushrik. Po them ajetin dhe do ta citojmë pra fjalën e Allahut, pastaj do ta përkthejmë kështu. Az-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Të pamoralshmen zinaçare nuk e marton, nuk bën akt me të përpos një zinaçar ose një mushrik. Fjalia në gjuhën arabe, pra kjo duhet të jetë edhe në gjuhën shqipe njëjtë, do të thuhet se llojet e fjalis në arabisht ndonë dy, gjumle inshaie dhe gjumle khaberie. Fjali e cila kërkon veprim edhe fjali e cila rëfen të regim. Në këtë rast, ajeti e nuk është i vetmi rast në Kur'an, kur Allahu të regon në dishka, pra në form të regimit, a në realitet për qëllim është normimi, pra është sjedhja e një urni. Nëse do të ishte tregim këtu, Allahu do të thonte në këtë ajet kështu pra. Nuk mund të bëj zina të bëj marrëdhënie me zinaçarin përpos një vet zinaçar. Ose ai do të jetë mushrik. Do të jetë mosbesimtar. Ajeti është vërtet është shumë shpjegues dhe shumë prekës. Pra, nuk është e mundshme logjikisht që këtë veprim ta bëj njeriu normal dhe i ndershëm. Wa hurrima dhalika 'ala al-mu'minin fundi i ajetit është. Sepse kjo vjen edhe në versionin e gjinisë kundërt. Pra kjo është e ndaluar për besimtarët. Kur një person bën zina ose është zinaçar që e ka këtë dëshirë dhe e meriton këtë epitet ose mund të jetë farmos besimtar. Pra, ose është besimtar, musliman, i ruhet e emri musliman, por është zinaçar, është mëkatar. Nuk është marrë, ti thuhet, nuk është turp, ti thuhet ati fasik ose zinaçar. Sepse nuk e bën zinan me atë zinaçarën përpos një i tillë që është pra, ose kësolloj gjynaçari, ose do t'ishte fare pa besimin islam. Edhe e kundërta me të kundërta. Pra, dhe nuk martohet me zinaçarin jashtë ndonjë zinaçare ose ndonjë mushrike. Pra kjo do të ishte nëse fjalia është për të tregu se çfarë duhet se çfarë ndodh në fakt. Mirë po, dietar thonë jo. Në këtë rast fjalia është për të tregu se çfarë duhet të ndodh ose është urdhën thjesht ose ndalesë. Sepse Allahu i plot fuqishëm ne na tregon, por na ndodh
që me femrën e pamoralshme të martohet një i moralshëm, apo? Po të ishte këtë tregim prej Allahut, atë nuk është tregim i sakt, sepse në ndodhë e kundërta. Për këtë arsye dietar thonë jo, kjo me domos është sikur mënyra kur prindi do t'i thoshte fëmijës së vet në mënyrë të tërthort, pra jo, kjo i bën detyrat. Nuk i thon, nuk i drejtohet atij në veten e dytë, bëj detyrat e shtëpisë, mëso, por sikur i tregon dikujt tjetër se jo, kjo i bën detyrat, kjo është i zellshëm, kjo është kjo sisoj, pra sikur Allahu në këtë formë ne na tregon se nuk lejohet, nuk bën që ta merr dikush zinaçarën për bashkëshorte. E kush është zinaçarja? Nuk është fjala për prostitutën. Është fjala për ato që ka bërë veprimin e zinas, qoftë një herë në jetën e saj, dhe nuk është pasuar me pendim. Pra, nuk është larguar nga ai veprim i ligë, nuk ndihet keq për atë që e ka vepruar, andaj të tillën nuk lejohet në këtë rast ta merr një indershëm. Për këtë arsye, dietarët këtu kanë nxjerr norma prej më të ndryshmeve të fikut se a lejohet në çdo situatë, a ndalohet në çdo situatë apo do të mund të ketë përjashtim. Natyrisht se martesa me dikën që ka bërë shkelje në moral lejohet sidomos kur ajo pendesë ndodh pas martesës zakonisht. Ndodh sepse ajo ndoshta ka bërë marrëdhënie për shkak të mungesës së bashkëshortit. Dhe tash kur martohet dhe ky është në gjendje që t'ia mbuloj këtë mëkat të saj, këtë tëmet të saj, nuk ka arsye që kjo pastaj ta quajmë në këtë shprehjen që jemi mësuar të dëgjojmë, ta tradhtoj burrin e vet tani. Për këtë arsye, do të mund ta bënte dikush martesën me qëllim të ngritjes së moralit të saj, sepse po të lihej ajo dhe të martohej me një njeri i cili po ashtu është i pamoralshëm, atëherë do të shkon në pafund pamoralshmëria e dyve dhe ata në vend se të motivohen për tu ndalu nga ky veprim i ligë, ata motivohen për të kundërtën e kësaj dhe ndoshta fillojnë të kalojnë edhe në atë fazën tjetër të prostitucionit, pra që këtë ata ushtrojnë edhe publikisht edhe për interesat të tyre dhe kështu në fakt edhe ndodh sot në shoqëri kur dëgjojmë për njerëz që nuk e kanë pas hall para martesë të tyre çështjen e moralit, ndoshta për ta edhe me kalimin e kohës ajo del jashtë çdo kornizë, jashtë çdo logjike të pranimit, por megjithatë për ta do të mund të dukej normal, edhe pse njerëz të tillë janë shumë të pak në shoqërinë tonë. Është tani do të bëjmë një pauzë të shkurtër. Shikues të nderuar, qëndroni me ne pas pak do të kthehemi që të flasim rreth asaj se pse njerëzit reagojnë dhe çuditen kur flitet për imoralitetin. Shkues të ndërruar, rikthyem në pjesën e dytë të emisionit e sotëm Zëri Arsyes dhe jemi duke folur për moralin dhe nderin. Hoxh, pse njerëzit kur flitet për imoralitetin preken dhe reagojnë shumë çuditshëm? Është e çuditshme kjo. Vërtet është e çuditshme. Pse kjo të ndodh madje publikisht? E them është e çuditshme jo se është habi ose çudi kur njerëzit preken, kur ju thuhen ato që ata i kanë. Por, kjo kategori në fakt asnjëherë nuk pajtohet që t'i thuhet ajo që do të ishte denigruese për të në shoqëri. Mirë po, pse gjërat të marrin konotacion të mbrojtjes nga një diçka e keqe dhe sikur
janë që thuhet disë e shpifur fare. Në fakt, edhe kjo ndodhë në mënyrë selektive. Pse ndodhë në mënyrë selektive? Sepse ne përmendëm më herë se morali është term shumë më i gjerë dhe përfshin gjëra shumë më të ndihshme. Duke përfshi këtu edhe çështjen e zinas. Shtrohet pyetja, sa flitet për jo morali në shoqërinë tonë? Shumë flitet për të. Madje, ndoshta teprohet duke u folur për të. Unë po ju marr një shembull. Korrupsioni çfarë është? Është moral apo jo moral? Është jo moral, sigurisht. Derisa është i tillë, a ndodh që ti dëgjosh një palë lajme të një natë, çfarë do të qoftë ajo? Edicion qendror të lajmit, po them. E të mos e dëgjosh fjalën korrupsion? Partitë politike, subjektet politike, pozitë dhe opozitë shtyhen më të madhe në këtë drejtim. Ata që janë në qeveri gjithmonë e përmendin jo moralin e këtë duke thënë se nuk do të lejojmë zero tolerancë për korrupsion. Të tjerë thonë qeveria është e korruptuar. Pastaj qeveria lokale është e korruptuar. Filan drejtoria, filan ministria, filan departamenti janë të korruptuara. Pra këtu flitet për jo moral. Natyrisht se të tjerët mundohen që ta demantojnë atë. Kur i kanë argumentet pse të mos e bëjnë këtë, pse të mos e demantosh çështjen e jo moralit. Por është interesante, pse kjo me më pak pompozitet ndodh në çështje të vjedhjes ta quaj ose të keq përdorimit të parasë publike. Ndërkohë që kur flitet për atë aspektin e intimitetit, sikur thonë këtu mos na prek. Sepse këtë nuk jem të interesuar që ta ndryshojmë. Jo, nuk është fjala këtu për një etiketim me emër dhe mbi emër të dikujt për cilin nuk dimni. Por ne flasim për atë që ata vetë tregojnë, ne flasim për atë që ata vetë rrëfejnë, ne flasim për atë që të tjerët e dëshmojnë. Dhe në fakt, është vërtet e habitshme pse ata sillen me këtë mënyrë të reagimeve të ashpra kur dikush akuzon në emër të përdorjes së shprehjeve adekuate ose jo adekuate. Kjo është temë në vete, por është fjala të çështja e moralit kur rrahet dhe kur elaborohet, është mirë që të vihet në funksion logjika e pranueshme, të ngrihet vërtet zëri i arsyes në këtë çështje, e jo të flitet për interesa personale ose klanore ose ekipore ose partijake ose të moshave të ndryshme. Pra do të ishin në gjendje që edhe për çështjen e moralit në intimitet, pra të flasin disa, të reagojnë e të mos reagojnë disa të tjerë. Sikur kjo që jemi dëshmitar të dëgjojmë këto ditë. Jeni dëshmitar, kemi në skenën politike njerëz të moshave të ndryshme, të gjinive të ndryshme, që janë me përkatësi partijake të ndryshme. Mirë po, është interesante. Te këta që janë të moshave më të vjetra, nuk kanë reaguar keq ndaj një fenomeni, po ashtu të keq të qasjes në çështjen e moralit. Pra nuk janë bërë kujdestar të pamoralshmive. Ndërka që është një kategori e njerëzve që janë me moshë më të re, që në fakt të bënd të studiash pse ata reagojnë. Dhe kjo në fakt të duket se ndoshta më shumë është subjektive se sa qasje reale dhe racionale. Atëre, Hoxh, sa është rrezikshme zinaja për një shoqëri? Po, interuar bojar dhe të gjithë teleshikues, zinaja është shumë rrezikshme për njerëzimin, jo vetëm për shoqërinë. Allahu i plot fuqishëm ka thënë kësaj në Kur'an: Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Allahu nuk fal dikon që bën shirk, ndërkaq falen mëkatet e tjera përpos shirkut. Është interesante, kjo është vlen për ahiret.
Allahu e ka duru shirkun në tokë. Nuk e ka duru pa moralin asnjëherë në tokë. Nuk e ka duru asnjëherë kur njerëzit e kanë normuar çështjen e pa moralit dhe kanë bërë sistem të jetës, Allahu ka reaguar dhe i ka shkatruar popujt. Dhe kjo rrezikon që të na ndodhë edhe ne. Madje në gjuhën e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam veç është thënë se Allahu pasaj ju sprovon me smundje që janë vdekje prurëse, që nuk i kanë pasur të tjerët më përpara. Në çështje jashtëzakonisht e ndjeshme çështja e moralit. Dhe këtu pastaj nuk ka seleksionim. Kur ndodh shkatrimi për çështje të moralit, nuk ndodh tek një kategori e caktuar e njerëzve të jetë ta quaj një vend takimi i tyre në një vend të caktuar dhe pastaj aty vetëm ata ku janë në mënyrë të izoluar të ndodhë një tërmet ose një shkatrim ose një të ngjashme. Jo. Ai i përfshin të gjithë njerëzit aty që jetojnë. Pra, për fajin e tyre, po edhe për fajin që këta nuk reagojnë kur ata dëshirojnë që të pamarrshme ta bëjnë normale në shoqëri. Është interesante. Këtu ne mësohemi të dëgjojmë shprehjet se pse dikush na ndërhyn në çështje individuale. Në çështje kur unë përcaktohem dhe unë dua ta bëj një veprim, se pse të më përzihesh ti? Unë do të kisha bërë një pyetje. Sa është e drejtë pra që shtetet më të zhvilluara vendosin, sidomos këtu në Bashkimin Evropian, vendosin ligje dhe norma shumë strikte me çështjet që kanë të bëjnë me ruajtjen e ambientit? Le të më thotë dikush, pse i përzihen një shteti dikun tjetër kur ai ka integritetin e vet? Kur e ka pavarësinë vetë të plot, pse ti përzihet dikush në çështjen se e po ndot ambientin apo nuk po ndot? Pse të mos thuhet unë dëshiroj ta kem një makinë e cila tymon shumë? Mua nuk më intereson, unë dua të prodhoj rrymë aq sa du dhe në ndërtimin e termocentralit të tretë Kosova C ose Kosova e Resët, ti bëjnë me standardet e mia, sepse unë ashtu kështu nuk e kam me ambientin shumë të pasër dhe edhe nëse të moset shumë, të mos jenë ata filtrat ashtu si i kërkon bashkimi evropian. Pse njerëz nuk reagojnë kështu? Është e qartë. Sepse ne kur jetojmë në tokë, e rrezikojmë shpërthimin e zonës së ozonit, në sferën e ozonit, pra do të mund të ishte i rrezikuar në këtë rast i gjithë planeti. Aty nuk do të pyeten pasaj shtetet i cilit shtet jeti dhe i cilit tjetri. A je i botës së dytë apo i botës së tretë? A je shtet i zhvilluar apo je shtet i varfër? Dhe këtë njerëzit e kanë kuptuar drejt. Dhe kështu pra, ka të drejt. Ata që e kanë marrë dhe mirë dhe din diçka në shkencë, kanë të drejt në të na parandalojnë dhe të mos ndihemi ne si të pavarur dhe me të drejta absolute në çështje të përcaktimit në këtë çështje. Jo, sepse rrezikojmë ne vetveten, por edhe rrezikojmë ata të tjerët. Ashtu sikur ka thënë i dërguari sallallahu alaihi wasallam në një hadith që më një shembull, nëse dietarët janë në katën e dytë të një anije, ndërkaq të padijshmit janë në katën e parë dhe dikush dëshiron që drejt për drejt të marr ujin në det, duke shpërthyer anijen, çfarë do të ndodhë? Nuk do të fundosen vetëm të padijshmit, do të fundosen edhe të dijshmit. Andaj, këtu du të them se thirrjet që i bëjnë të tjerët, pse dikush na përzihet, pse dikush nga mimberi flet, pse dikush nga xhamia flet, jo, kjo është detyrë e pejgamberve dhe është detyrë e hoxhallarëve ta bëjnë. Në rast se ata nuk e bëjnë, nuk është problem. Thumma yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalukum. Allahu, pra nuk varet feja prej molla filan dhe molla fistikut. Jo. Nëse ju nuk e kryeni detyrën, do të vinë njerëz të tjerë që e kryejnë detyrën, e ata nuk do të jenë sikur ju, thot Allahu në Kur'an. Dëshironi që ti vëni në një peshoj të barabart ata që janë besimtar dhe bëjnë vepra të mira me ata që janë shkatrues në tokë? Thot Allahu në Kur'an. Em ne ja'alul ladhina amanu wa 'amilul salihati kal mujrimin? Ose dëshironi që e kundërta, ti bëjmë ata që janë të devotshëm,
Em ne gjallin mut të kine, kel fujjar, sikur ata që janë po ashtu shkatrus, në të njëjtin vend? Jo. Kjo nuk ka vend, nuk ka logik të kërkohet e as të bëhet. Nuk është problemi sa më ndalë gjuhën mu apo tjetrit. Allahu sjell popujt të tjerë, sjell njerëz të tjerë nga e njëjta gjuhë që do të flasin ndryshe. Dhe nëse dikush thotë se nga një herë ndoshta po paraqiten rryma të rrezikshme, po paraqiten njerëz me orientime kso e aso, ta kem parasysh. Sa herë që paraqitet dikush me një gjuhë më të ashpër, dije se gjunahet janë më të përhapura. Nuk është çështja e individit. Kjo do të ndodhë sepse është sunneti i Allahut në tokë. Kjo do të ndodhë edhe atëherë kur nuk jetoj unë fare. Kjo do të ndodhë edhe atëherë kur unë nuk i takoj më as përmendjes në histori. Kështu ka ndodhur më herët, kështu ka ndodhur me profetët, me popujt e mëhershëm. Kështu ka ndodhur gjatë historisë deri më sot. Kështu do të ndodhë sepse kështu Allahu ka thënë, jo unë. Andaj është obligim që të luftohet i moraliteti, e të mos të ndihen keq të tjerët kur luftohet e keqja. Asesi. Atëherë edhe një pyetje për fund, hoqë, a guxojmë të përgjithsojmë kur flasim pra në trajtimin e njerëzve si të pamoralshëm? Gjithsesi se jo, dhe në fakt edhe këtu është gabimi. Nuk guxojmë që kur e shohim një njeri të keq të themi se të gjithë njerëzit janë bërë të këqij. Asesi. Men kale, fesede nasu, fehua, efsedehum ose efseduhum. Ka arë në dy format të transmitimit. Kushtë të se janë prishur njerëzit, a jeshtë më i prishuri. Djetarët kanë ndaluar që ne të përgjësojmë një dukurinë negativë dhe të themi se e gjithë shështria po e bën këtë. Unë e them se, po të ishte e gjithë shështria e pamoralshme, nuk është më në kompetencen e asë një hoxhe që të japë statistika. Për kundrazi, Allahu do të reagoj dhe nuk do të na duron të ne nëse të gjithë jemi ashtu të pamoralshëm. Ne kemi ende kategori të shëndosha në gjitha sferat. Unë përmenda edhe në fushën e politikës, edhe në fushën e udhëheqjes, shtetë ndërtimit, policisë, FSK-s, në fushën e arsimit, në fushën e artit, në gjitha nivellet e shoqërisë, pastaj kemi njerëz që janë njerëz zakonisht të mirë dhe të edhe pse ne na duket se krahasimisht ndoshta me të kaluar jemi paksa më ndryshe. Çështja e veshjes, çështja e zbulimit të gjymtyrëve të trupit që nuk do të ishte nevojshme e gjëra të ngjashme, por megjithatë nuk guxojmë këtë t'i japim këtë luks vetes që kur dëgjojmë për një statistik të mendojmë se është e saktë dhe në fakt nëse ajo do të ishte atër mos bëjmë buj me njerëz, por të shkojmë të japim këshillën ashtu siç kërkohet, aty që duhet dhe të ndërmarr masat që të përmirësohet gjendja, jo të lihet ashtu e pa shtjelluar. Atëherë hoj, faleminderit që gjetët kohë jeni me ne sot. Faleminderit edhe për ju, për ftesën që na keni bërë dhe për temat që po i trajtoni. Shkues të nderuar, ishte kjo atëra për emisionin e sotëm Zëri i Arsyes. Faleminderit që na ndoqët, miru takofshim herave të tjera. Selam aleikum.